Kryetaria e Lëvizjes Socialiste për Integrim, Monika Kryemadhi, ka vizituar disa biznese të vogla gjatë paraditës së të shtunës. Ndërsa dëgjoi problematikat e shfaqura nga qytetarët, ajo foli për taksat dhe programin e partisë së saj. Taksat në këto 4 vite janë rritur kështu në mënyrë stratosferike, për sa i përket taksave të pushtetit vendor. Por ne kemi edhe një gjë tjetër që kemi vënë atë 5% e rimbursimit të shpenzimeve që ndihmon edhe biznesin, nxjerr jashtë lojë informalitetin, i cili për hir të vërtetës shkon direkt në xhepin e 4-5 klientëve kryesorë që janë të lidhur me zyrën e tatimeve. Kryemadhi u ndali edhe te programi për të rinj duke shpjeguar taksen e së ardhmes. Një nga arsyet që kemi sot ne me studentët tanë dhe me universitetet tona është mungesa financiare që studentët kanë për të tatuar shkollën deri në fund. Dhe një nga taksa 1% që vendosim në taksa e të ardhmes ka të bëjë me këtë që t'i krijojmë shanse dhe mundësi të gjithë studentëve. Ndërsa i kërkoi qytetarëve që të drejtohen masivisht kutive të votimit më 25 prill, ajo rikonfirmoi një pikë të përbashkët mes LSI-së dhe PD-s. Ku bëm këtë deklarimin për deputetët, ai e shoqëruar në njërën polici. Po i thash, kur u shëm teatri, po do ta ndërtojmë prapë. Kryemadhi paralajmëroi që në ditët në vijim do të bëjë publik një abuzim të madh që ka të bëjë me skemën e TVSH-s.